Për qata monetare Bereqeti Dega në Prizren, gjatë ditës së sotme kemi vizituar fshatin gjurë të Prizrenit, ku kemi ndihmuar 12 familje me pak ushqimore dhe me miell, fal bashkëdhetarit tonë nga diaspora, Visar Kurtaj, i cili përmes imamit të xhamisë që e përmen në gjurë, Afrim Efendi Memaj, ka dhënë kontributin e tij në shoqatën monetare Bereqeti dhe neve kemi ndihmuar këto familje me gjëra ushqimore. Lusim Allah Gjeleshanu që të ndihmoj familjet në nevoj dhe të shpërblej bamirësit për kontributin e tyre të cilet vazhdimisht janë duke dhe në shoqatën humanitare Bereqeti Dega në Prizren. Mbesim me shpresë që bashkëdhetarët, bizneset, njerëzit të vullnetit të mirë të bashkëpunojnë edhe në të ardhmen me shoqatën Bereqeti dhe neve të dalim në ndihmë familjet të cilet janë më së të nevojshme.